28. Alberto Velho. Está vendo? Peça aí, Vício. Entendo. Papum. Mero medialista. Chegue para mim. Como se não já liga para o número. Como para o número 3 de um dedo. Não foi 3, não foi 9. Në 2000 është këpodojnë dhe ali punua bashkë me Zotin me grupin e Agron Gjabajt, jenë 2200. Punua punën e kokainës, gjitha gjerave. Shisin kokainë që parë? Shisin kokainë dhe ali. Punu dhe që punu? Kam punuar shoqërus gomone, o kam e që dorë në 2000. Në... O që dorë se përbalojë do të madhë për të punë. Shpëtoa dy nga dekja, në linë të mbetur. Po agronë në sinje? E jo që në të nëndër, që... Me antë i mikutim me ardhë njëre fati që së ndodhe bërë në brinë si në Italië. Sinje një? Me antë lidhjeve punës në Italië. Agronë në telefonë në punën në tje? Normale... Komandoni punën, që një ngrytë komandoni punën që meni malë në e shesnin. Po pasaj? Në 2005, më ndodhi aksident mua në punë, dhe kryeva një dënim prej 7 vjetash. Në qëfar u kapa? U kapa akuzosha për kokain. Për 12 kile. Po i qoje me komonje? Jo, jo, u kapa në peskara. Bërë të dënim peskara, që më takonde, në shkallë parë mora 15 vjetë, apeli më la 8 vjetë, një vitë mora dhe burgu, bërë 7 vjetë. Kurse nga groni që i mbet qefje. Gjatë tyre kohë që në punojnë bashkë, kur ashtë bërë nga mua në solin paket cigare, në sopletës, i shokë, pra i sa këshim bërë për i në tjetërin. Kur dalë nga burgu, Për e Shqipëri, e takoj, ma frojë gjua i ndër një punë për djali, kamarierë. Kur? Në 2007, nëse në 2006, jo, në 2016, për djali ka frojë punë. Për djali ka frojë punë në 2016. Djali 22 vjetë. Punë e kamarierë e 6 muaj, se përbëllë të ekonomi e shpisë, e oqë. Para 6 mojsh, 5 mojsh, nuk e di sa ka 5 mojsh, 6 mojsh, që të plasim pastor, i kërkohat më bënë një ndërë. 4 mojsh ka, ta një kujtojt, i kërkohat më bënë një ndërë, për të edhur barishte, barishte për Italië. Qa barishte, sa ose kujtojt, që është kujtojt? A shash. Po, që dhe i përmë të shash? Për da të shumë Italië. I kërkohat pa vol, më prezentoj me këtë Ermalin. I a kërkohet vetë favorin që të... I a kërkohet se isha pap, isha një gjendje keqë ekonomike. Dhe e vura në provë, sa korekt që për mua si Albert. Dhe në momentin që u bëjë gjithë ka gati, për të bërë rruga, unë nuk e bërë këtë rrugë, se kësha bërë jashtë takët e të njëmë, dhe do të jemi pasë në të shtetë. Po e vërë për të tova që... Pse më në bërë rrugë? A shumë I kërkova këtë ndërë, po nuk e bëhet të rukë, se nuk duha të përveçdoa me këtë loj biznesi. Vetë me vura në probë, për ta zbeshë me i fjallë, se cilë isha këmë gjafa. Pse vajtë në ndërë këmë? Po vajtë se që më bëtë qepe, ku në është bërë në bukë të alimë, më në mësoni paketë. Të në kurisi. Po të mi, e i të një për një jetë normale, biznesmen. Êshtë biznesmen, është mes gjithave dhe ku komandonë në blorë. Si e komandonë? Po, në zonë të timi, me biznesen, me dyqane, nga portë, nga mashtë, në zonë të timi. Po pra, po të shlinje ka i me ashashe? Po, atë pun ka bërë tërkohën. Jo vetë me mua, po më të ka bërë dhe me shumë tjerë që masës ja u dhile e unë adhe së mund shpema, po me mua më bëri favorë. Më ta bujrë unë, sile këto çantë, ta jetë më atanë. Po në një, atë, se një sot, kështë edhe që një. Dhe i nuk ka ndryshuar fare gjatë gjithë sekur? Tani në jetë një ti të bërëshme, unë nuk putem, po mua përgjigjë, të kua korekt. Ta sile... Me këtë prezentoje?
Merë mali, me këtë nuk e di që është ai. Shef Kufiri... Nuk e di, asë Mijemi... Në... Jo, Mijemi se atë di, se asë mund pjusë për tjetin, për Mijemi për në gjithë qenë. Po, ja mund të avalit. Edhe kemi folur që këto... që janë këto të thonë që janë falso. Të verifikohen, pas alet dalemi një falso. Nuk dalemi një falso nësër. Qëfar të Ermali? Agroni më tha do... Beshte Ermali, ti do të temon. E la mi më ndakim që si pas pranive, bile ato ditë ka rënë që do bënim gjatën që nuk pra qita se thasht që kohet në time të jetoj pasur si dikush që si vojton të një vojnë të tjertë. Kështë e morë kur ajo? Jo, jo, si i pja në skapë madhe nuk qa më madhe. Do të jetoj me djesën e balit të ajnë co bëkë. Të punën edhe aty komunale të ajnë co bëkë. Po me tjetë punës do të merëna. Thjeshtë e buron pro. Kur e djetë që e i në? E te jasë e kisha dhe unë informacion të mi, miqët e mi. Qa të toshin? Që punon e banë, është i rrisak, është korekt. Punon të shkoj punë? Që të një mund të edhe shmallin të ali, ka miqët e ti që një mund. Mua më dhajnë një drejtim, një rrugë, që do veshtë e filani. Ermali, që dhe skapist me në lopë kënë nake, që unë së mund dhe përmonin prapë. Se janë dhe një ato që kanë dalë edhe falso nga dikush që është qikë më lartë nga i vëllai ti që në që nga dhe ekspert fjale. Edhe më unë prapë ja shprej dhe ja them si doj, që më nuk jam platoj rrugë. Po e vura prapë që është ajështë i rritë që vazhdojnë të jetën ti. Edhe më vazhdojnë jetën time. Pse e më bërë t'i këtë? E më bërë vënë e prapë se ashtu më ladhe mua në baltë, ku isha bërënda, këtë u kurisin. Edhe më të një që bërën provi, këtë e kurisin. E zdo me asë në i gjë. Këtë shkoj familje ti me përmëtë e mje. Pse kjo atë marri dhe ti? Këshu janë gjërët. Si që a bërë një njëri utë, ashtu më pësosh. Sot është ajë dikushi, unë e pa bukë në shpirë. Pse nuk e drejtove dikuj tjetër? Po me të më shëllu e ta që në 2002. Në informacionet që ti kishe, kishte lidhje me policinë e Vlorës? Po kishte me drejtorin e Vlorës bëjë shumë lidhje shpeshe me këtë shefin e Kufirit dhe qatë e punë të tyre. Ndoshta edhe punë të dhe i shtetë, më zdi që. Për sa malur e dakord që të qosh? Unë dhe qoj e në qinqe, po gjallë në botë nuk e... Dhe qoj e në qinqe. Po, a i të të bëja i zetë, që të bëja me lekë boshë. E ato i zetë kele, po. Që të bëja vetë mali? Vetë, vetë a bëja mali, me lekë boshë. Po. Që të ofronë të bëja të mali? Me dishtë të bëja të mali? Transportin gjitha. Si të ofronë i gomone një? Po normale, gomone një, ata i kishën, se më në qa gomone, se më se jamë... Pa drinu, jam një allergji. Po, nuk ishin frikë se mund të ndeshe policien për rrugësën? Po, ishin gjitha zgjidhura, rrugët ishin gjitha të hapra. Qëfar kishtë të thëmë në Ermali? Jo, Ermali më të padut, agroni më tha, kur të bitë dita do vështë të atakosh Ermali. Po, nuk e që ka qimë, shep kopiri e ka qenë nuk e di. A ti që ne u bëm gati për të bërë rrugën aty u bëqahmet i më lorë, pa t'i për mbytje. Edhe deti ka qenë 7-8 balë, mos të tema. Edhe është pëndëm, tha që është vështirë dhe apëna. Ka ndohë shumë probleme, tha dhe s'mund të vazhde më tëri. Kështu që ndanë të cilinë në tyre. Ndanë të tyre, ajo t'i e bërë të... Po. Unë nuk e idhja, atë malë, ti është bërë një... Pse me ndonë se përse të asilësh të partijet në vërë? Unë e sotë të këtu është institucioni më i bestuar, së ta që e prekuaris, që ku do, janë gjera që ishë manipuluar, që njëtu ku nuk e di. Këtu e sotë të këtu kam bestim që luftot një qka, me drejtësi. Nuk ishë e fikë se më bëshë të pjesë e një dojë e politikë? Me politikë asë janë malas me në kurë. Po përse, qëfar ka ndonë në këtë ditë që?
Dole vizhe për gjimë. Dole për gjimë të ditë, bile, që ditën e parë, në thot djali im, babaja për figurë e jonë më lorë. Isha në mishte e bimë për pjajnë kafe, bëjmë, si shdo prindë, që vetë të e mbirë, që vizhe për gjimës, isha thënë, shoku agronit, isha thënë përnarit të djali tim. Bërnda gjusë të more që dalë vje përgjimi. Shiko se baba jo të është bërë figurë një umlarë. Vete shkua ato, qa këto, së të majë vesh nga telefonat me gjishta, qa këto i tube a internet, që të zoj, tha mua zërë jo, si kam si zërë mi tashko. Kushtë ta gjusë? Përna i djalit. Shiko se zërë jo dhe ja këtën tjetëri, shoku në ngusht një jemi dhe ja groni, ja kështën që zërë babalës. Dhe nuk e që zëj babaj, që zëj agroni që e informacionin direkt, që i bëni presion në babajës. Dhe prap, sot po plasim, i që i va djallë të puna, shefi krimeve. Si me? Alket. I thotë do të kujë banë tonë, se da ka kalemi në mbrojtje. U s'kam bëjt gjithë kalemi në mbrojtje. Unë jam i fugara, ma më pikon shpije. A i me në të mbrojtje, ma më mbrojtë zotë. E vend ti me mbroj vetë, zë dërë mbëdhe asë nga a i dhe asë nga shteti. Së kemë frikë? Frikë nuk kam se kam borgë një riotë, së më kam borgë. Së kam borgë, qa borgë i kam. Të duhe që ata e njësh me shteti? Dhe tjeno, qa kam planë dhe ta bëjnë. Unë di që jam i ri drejtë dhe mua të më vishë edhe krimeve të më bëjmë mbrojtje, për qa bëjmë mbrojtje mujë? Shteti krimeve. Thotë qa bëjmë mbrojtje. Kush ka urdhrua, bëjmë mbrojtje. Po nga kush, ku doli kjo emri im? Nuk është palur emri im. Nga mësoni ta. Po mirë shumë, e po, shikon që ato thëni që janë polur. Që ka qënë në përgjim të agronit atë dikuj tjetër, agronit është veti vetishëm. Materialet tjera ti për agroni? Materialet tjera, s'kem që atëm për agroni, materialet tjera, sa i ka biznes në ti, jetë në ti, dhe mua s'mi interesoni dhe ti. Më interesoni... Në ta aventurën të në të provët, që të duar që e provohet, bërë, që bërë firmime tjera? Firmime tjera, unë s'kam bërë. Firmime tjera. Firmime t'ka bërë për agroni. Nuk kam bërë unë. Dhe aty jam. Si ka bërë? Po ku t'i gjimë si ka bërë? Me dash pa dashe, e t'i agroni, jo. Po normale, po dy në qaj ishme në agronit. Dhe akuzon Andoni, në anë tjetër. Ato gjitha janë gjitha që janë fakte reale, si zëri, që ne kemi folur. Gjithë mone hajë fukara, nuk ka një pasur. E ju e një të qaj në agronit? 800 metrë darë. Po zëri ati, tonë zëri hinë, zëri e mali dhe zëri altinit. Tani, po ka në i zët tjetër, ose e mundi dhe zëri i plaku ti në valezër, nga ti mos një plaku im. Do më të tifuaj që të pak në Vlora, që të edhi Vlora, si një një të një një shumë të pritë për të cime zëri. Po që e ku të duash, a i zësht. A i zësht. Po ti vetë, kërë kujtove bisedën? Kërë kujtove video përgjime dhe kujtove bisedën? Po normale, kur unë e pashte të djali, të lokali, gjitha këto folje që u bënë, doli. Gjitha thënje që ne kemi bërë, thash, shmire këto përgjime në. Do më dhëmë ti me ndonë që agronin e kam përgjuar këtjerë? Normale, më s'kam njëdhja. Se kem përgjuar këtjerë? Po, edhe më tani se cilë ajtë në mbrojve dhe këtjerë. Ajtë në mbrojve t'jumë t'jumë, po nga ka ardhë kjo e gjitha agronin, të përgjime. Kjo të një po të temë. Po, kështim më i bugur, që është bërë, ti vesh djallë të puna. Se doam të rrojnë babanë, që ne ti, kush jetë ti që në mërosh mua, që kam bërë. Kush ka ardhruar ty jetë veshte
kush ka ndonë urdhë veç të imbirë. Se dikush i mati ka ndonë urdhë, i shepit të krimë e mëndonë, a rendë një qashtë. E ka i mund të këpagur me konform ligje dhe regullë? Po ku, mua s'ka arme ku konform ligje are shpi, vine kontrolë shpi, shteti. Shne, emri im, ku djetë që jam unë? I fitrua nga shokua, grona, shfitrua i në përgjim. Qa lidhe ka emri im, mes? Pa ke shumë ti që ke bërë biset? Po, e kam bërë biset me grona, unë se moj. I kam bërë të biset, që jam bërë gjitha në gjitha reale, nuk kam qa më hoj. Po, po është përgjuar zotëria, ti të rëgjë, unë zdi gjë. Mi më dhe i është kujtuar dhe kam mënduar që ke përgjuar ti. Po unë si janë shtetë përgjohë, unë jam jallëgji. Ato i dhja i që me dhe me shtetë. Falem derit. Ska zivlaj, i e respektuar dhe i nërrua për të pinë dhe që më bëre, të të qepër të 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 të